Shëndetje. Marë parasysh efektin e mirë që patën masat parandaluse për hapjen e koronavirusit të ri në Shqipëri, dhe këtu përfshihet edhe masa për mbylljen e gjitha institucioneve arsimore për një periudhë dyjavore. Sot vendosëm që këtë masë të aplikojmë edhe për 2 javë shtesë deri me 3 prill. Pra, mësimi rifillon në përshkolla me datën 6 prill. Si rjedhoj e kësaj, unë kam tre njoftime që dua t'i bëj sot, në mënyrë që të fillojmë të organizojmë punën tonë të përbashkët edhe për 2 javët e ardhshme. Njoftimi i parë ka të bëjë me transmetimin e leksioneve te Radio-televizioni Shqiptar, te kanali YouTube i Ministrisë së Arsimit, Sportit dhe Rinisë, si dhe te platforma akademi.al. Transmetimi do të vijoj, njëjtë si kur edhe këto 2 javët që lam pas. Do mbyllim dhe do mbulojmë lëndët që kanë të bëjnë me shkencat, me matematikën dhe me gjuhë letërsinë për klasat nga 1 deri në 12. Ky është fokusi edhe për javën e tretë të punës nga shtëpia, ndërsa për javën e katërt po shohim mundësinë që të përfshijmë leksione edhe nga gjuhët e huaja, si dhe historia dhe gjeografia, po për këtë ju njoftojmë në vijim. Mos harroni, oraret e transmetimit në Radio-televizionin Shqiptar janë 10:30 në mëngjes dhe ora 18 në mbrëmje, si dhe orari i transmetimit të leksioneve për maturantët që është nga ora 1:30 deri në orën 2:30 pasdite. Ky është njoftimi i parë. Njoftimi i dytë ka të bëjë me provimet kombëtare. Shumë nxënës po na pyesin nëse provimet kombëtare do të mbahen apo jo, marr parasysh që shkollat janë të mbyllura. Tani, shkollat janë të mbyllura, por ne mësimin po e vazhdojmë. Sot që flasim, i kemi diku rreth 90% të nxënësve që janë në komunikim direkt me mësuesit e tyre. Ndoshta jo komunikim ditor, por komunikim mjaftueshëm të rregullt që të marrin instruksionet për leksionet që duhet t'i bëjnë në shtëpi, për detyrat e shtëpisë që duhet t'i bëjnë. Ndaj nuk ka ende arsye të mendojmë që provimet kombëtare nuk do të mbahen. Ju do të planifikoni që provimet kombëtare do të mbahen sipas planit që kemi bërë deri tani. Që t'ju vim në ndihmë, ne kemi nxjerrë 2 udhëzues me modele pyetjesh, si për maturantët, ashtu edhe për nxënësit e klasëve të nënta, që të ushtroni sa më shumë që është e mundur me llojet e pyetjeve që do i keni nëpër provime dhe të thelloni njohuritë juaja për gjitha lëndët që mund të jenë në provimet të cilat ju do i bëni në fund të këtij viti akademik. Dhe njoftimi i tretë ka të bëjë me vlerësimin. Edhe kjo është një pyetje që na ka ardhur si nga mësuesit, ashtu edhe nga nxënësit. Pyesin se si do vlerësohen ata në fund të periudhës dytë, që është tani, periudhës së dytë të këtij semestri, si dhe si do vlerësohet puna që po bëhet online nga shtëpia, nga nxënësit, mes nxënësve dhe mësuesve. Nesër apo pas nesër, ne do e mbyllim udhëzuesin për të gjithë mësuesit për mënyrën se si do vlerësohet puna e nxënësve gjatë këtyre javëve që kanë punuar nga shtëpia. Vlerësimi do të ketë 2 elemente, është elementi pjesëmarrjes, pra nxënësi do vlerësohet me pjesëmarrjen e vet, sipas parashikimeve të mësuesit, dhe sipas kushteve që i ka lidhjes teknologjike, internetit, pajisjeve të ndryshme. Ky është një dhe e dyta, nxënësi do vlerësohet edhe me njohuritë që i ka fituar gjatë kësaj periudhe. Kemi shembuj me mënyra të lehta të testimit që mund të realizohen edhe duke mos qenë në të njëjtin ambient, pra në ambient klase. Dhe ato shembuj i kanë mësues në dispozicion që të realizojnë testime të thjeshta që do vlerësojnë punën e nxënësve dhe njohuritë që ata kanë marrë gjatë kësaj periudhe. Sidoqoftë, ne do jemi në kontakt të vazhdueshëm ditëve në vijim që të zbërthejmë sa më shumë që është e mundur gjithë këtë informacion që ju dhash tani. Dua të mbyll me një notë pozitive në gjithë këtë situatë të jashtëzakonshme. Një gjë pozitive që ka ndodhur është se kemi qenë të detyruar që të bëjmë 2 gjëra, të cilat më shumë i kemi folur se sa që i kemi bërë në praktikë. Ato janë që të fillojmë të transmetojmë sa më shumë emisione edukative në radio-televizionin publik, dhe e dyta që të digitalizojmë punën tonë arsimore, sa më shumë që është e mundur.
tashmë e bëm. Ideja është të vazhdojmë me sa më shumë cilësi edhe përtej kësaj kohe të jashtëzakonshme cilën po kalojmë. Pra kthim rrapa nuk ka, vetëm duhet të shtyjm përpara sa më shumë që është e mundur për të realizuar projekte të tilla që janë në dobi të përmirësimit të cilësisë së arsimit në Shqipëri. Edhe njëherë, planifikojmë të kthehemi në shkolla me datën 6 prill. Deri atëherë, na i çoni pyetjet e juaja, ne ju kthejmë përgjigje përmes video mesazheve sikur kjo. Mësoni, përcillni transmetimet e leksioneve në Radio Televizionin Shqiptar dhe miru takofshim.